Me këshillën e Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem i cili na ka thonë khairukum khairukum li ehlihi wa ana khairukum li ehli. Ka thonë më i miri prej jush është ai i cili është më i miri me bashkëshorten e vet. E pastaj ka thonë Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem i ka sfidu sahabët tjerë ka thonë dhe unë jam më i miri në sjellje me bashkëshorten time. Pra kjo është me kon fetar. Kjo është fetarizmi. Kjo është me kon fetar. Nuk ka fetar me qenë i mirë me krejt dunjon e me i keq me bashkëshorten tënde. Me i bo zullum dhe padrejtësi bashkëshortes tënde. Dhe me gjithë me qenë tolerant, me gjithë me qenë i sjellshëm, fatkeqësisht kjo është një sprovë ë që shpesh e ndëgjojmë si ankesë. Që për disa vëllezër kur ndëgjojmë ë se çfarë ankesash kanë bashkëshortet e tyre dhe kur ta shikosh atë njeri se sa i mirë, sa i sjellshëm është me gjithë botën, e ke vështirë të lidhish këtë njeri me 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 atë sjellje dhe paraqitje që e ka me të tjerët. Thotë sa i butë është me dunjon, sa arrogant është me bashkëshorten e vet. Sa tolerant është me gjithë botën, sa strikt dhe ekstrem vendimet e veta është me bashkëshorten e vet. Me të vërtetë s'e kuptoj. Sa xhymert është me gjithë dunjon e sa koprac është me bashkëshorten e vet. Ndonjëherë mes tyre dy njerëzve e ke vështirë të bësh lidhjen dhe që ti në dyshim i thonë, me të vërtetë ky personi Që i duke, po veç qaj është, i njëjti, që edhe foton, shifet që kjo është. Domethënë ke vështirë mu bindë se me të vërtetë ai njeri aq zullum mund t'i bën bashkëshortes vet. Ë nuk e di kjo është prej injorancës, a është prej keqkuptimit të sjelljes dhe dhe butësisë së gruas dhe respektit që e ka ndaj burrit të vet, apo është thjesht me një një padrejtësi që e gjen momentin ku ai burri me shit me shit veten se është ligj dhe ai do thotë atij s'guxon askush t'sill mi bo edhe e gjen grun ma të dobët n'shpinë e vet dhe qat ego të vetën do thotë qat maçollëk të vetën që do me shit do thotë e ka gjet grun e butë edhe qaty e shkel dhe e myt do thotë dhe e mbyt kështu me sjellje arrogante shpirtnisht për çdo ditë bashkëshorten e vet. Kjo nuk është Islam. Çdo send mund me qenë Islam nuk është. Besimtari i mirë është i mirë edhe me bashkëshorten e vet. Është i sjellshëm edhe me bashkëshorten e vet. Madje Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem thotë ma i miri është ai i cili është ma i miri me bashkëshorten e vet. Ka njerëz gjithë gjithë dunjos i bëjnë mirë, veç bashkëshortes së vet s'i bën mirë. Gjithë i respekton veç atë s'e respekton. Gjithë i qet në darkë atë kurrë s'e qet në darkë. Me gjithë sjellet mirë me atë sjellet keq. Me të vërtetë ë ë i mirë në adhurime në raport me Allahun Azza wa Jall, fal namaz, agjëron, jep sadaka, është i butë, është i sjellshëm, i moralshëm, gjithë në shtëpi të vet luan. Palestinën e përmenën stop atë ke. Abe krejt dunjoja e dhimet bashkëshorta e vet s'i dhimet. Thotë, ky është keqkuptimi i fesë. Keqkuptimi i fesë dhe Islami nuk është kjo që ky njeri e ban. Veprimi i tij është krejtësisht në kundërshtim me plotësisht në kundërshtim me Islamin. Shumë hadith i mirë, ma i miri prej jush është Ai i cili është më i mirë me bashkëshorten e vet. Këtë ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj edhe ka verifiku ka thonë, edhe unë jam më i miri me bashkëshorten time. Me tregu se Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem krahas që ka qenë pejgamberi më i mirë, vula e pejgamberisë, përsëri është mundu me qenën më i miri në sjellje me bashkëshorten e vet. Dëgjoni ju feministet që i kini do emisione nëpër Kosovë, çka ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, më i miri, muslimani më i mirë është ai i cili sillet mirë me bashkëshorten e vet. Allah të shpërbleftë, çka po të më shtu lidhje me këtë diçka. Andaj, po fol. Andaj Ju themi që këtë arrogancë dhe këtë psikologji devijante që i kanë disa burra, për riza Zotit mos ta fshehin dhe mos të fshihen pas Islamit. Ky është një karakter i gabueshëm që s'ka lidhje me Islamin. Islami nuk e përkrah këtë. Dhe Islami është krejtësisht ndryshe prej asaj që veprojnë këta njerëz. Nëse me të vërtetë janë muslimanë hakikat, duhet me kuptu se pjesë e devotshmërisë tyre është mu sjell mirë me bashkëshortet e veta. Vallahi disa njerëz dhe ndonjëherë disa motra besimtare që na thotë që na. rastis me ndëgju, apo me pa, apo ata vetë me shpreh ankesat e tyre, dhe çfarë ankesa kanë nga bashkëshortet e vet, nga bashkëshortet e vet, do të habitesh se si kanë mundësi ata njerëz kështu me trajtu një femër. S'po. Mos fol me një bashkëshorte, mos fol me një nonë e cullëve tu, mos fol me domaqinkën e shtëpisë tënde, mos fol me njeriu që është gjysma e fesë tënde. Bashkëshortja është gjysma e fesë tënde. Bashkëshortja është gjysma e imanit tënd. Në shumë këndvështrime ka ta shohish, bashkëshortja është bashkëshortja është diçka shumë e rëndësishme në jetën e muslimanit. Unë mund ta kuptoj momentale me pas keqkuptime. E Ndodh ajo, po. Fillet martesës nuk njifen, nuk dihen mirë mes vete, hahen si macamini, e, për domea e lufta, për domina, dominancë në fillim, e, dhe kush të shitet ma macho, ma asi, ma kësi, e kuptoj në fillim. Edhe dhe diqysh edhe, edhe pse s'dut me qenë ajo, as në fillim. Po disi, po themi hajde alo të rijen, alo s'njifen. Po. Ama njeriu do të në formë sistematizume me vite. Do të mos me e, llogarit as si njeri bashkëshortën në jetën e vet, do të vallaj kjo nuk është e, prej islamit. Besimtarët, si ka hije kjo? Ati që ka që fal namaz, si ka hije kjo? Ati që thot unë jam musliman, jam i drejt, çfarë drejtësie është kjo, kështu me trajtu grun, me trajtu bashkëshortën? Ajo është njeriu që meriton çdo çdo respekt tëndin. Dhe maksimumin e respektit tënd e, e, e meriton kjo bashkëshorte, pastaj e meritojnë të tjerit. Fatkeqësisht bota dhe dhe na muslimanët dhe në përgjithësi në vendet tona, tona gjithë kanë përparësi në fund vije në radhë bashkëshortja. Dhe kjo është shumë një gjë tragjike dhe e llogarisim turp me i thonë, më falni vllazni, shok, dostar, miq, koleg, s'm vi sonte se du të me dalë me bashkëshortë. Kjo është edhe një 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 gabim që e llogarisin njerëzit turp me thonë se s'm vi me juve se kam obligime ndaj bashkëshortës teme, ajo ka nevojë, unë të jem afër saj. Ta çoj apo të shkoj dikun tjetër. Do ku shkruan se kam përparësi shokët para bashkëshortës? Secili në vendin e vet. Po, parimisht qajo bashkëshorte e cila është gjysma e fesë tënde, gjysma e imanit tënd. Dhe është i njeriu që së bashku me te ke marrë rrugëtimin për xhennet. Dhe është bashkëshortja jote që ka braktis gjithë familjen e vet, për ty ka ardhur në atë shtëpinë. Edhe ti, ajo gjithë i ka braktis, ti tash edhe ti e braktis atë. Se di unë kjo në çfarë qitapi shkruan kështu me bo. Mundemi na me bo kiksa momentale. Ndodhe, po. Ajo mendësia mashkullore, ka ato momente e veta, i ka ato botkuptimet e veta, por jo në formë të sistematizume. Jo me bo rregull. Do jo gruaja me ndjej veten si sende më i pavleshëm në shtëpi. Do të njeriu më i parëndësishëm ajo do të thotë. Ajo mos mu pyet për asgjë, mos mu konsultu për asgjë, mos mu respektu për asgjë, e mos e mos. Po na gratë tona si kemi se ti edhe robnesh me pas kon, ko, kemi obligime fetarisht edhe ndaj robneshës me ble me pare, si mall me shku me ble, ki obligime ndaj asaj si njeri. Po, no. Në, në kontekstin islam. Islami, feja si e parasheh. Po, po. Me qenë punëtore, me pare, me pagu 8 orë dush me, me punu tonë, mas 8 orëve shko të shpia jote, ki përsëri obligime ndaj qasaj punëtore, edhe pse e pagun. Mos flasim për një grua e cila krejt familjen e vet, krejt jetën e vet, e ka braktis, ka ardhë, ty me të nderu, me të dasht, ton ti e trajton atë, ton si ma zi, si ma beter. Edhe kur të ndëgjosh ndonjëherë prej atyre që pretendojnë se janë të udhëzuar, se janë muslimanet, se veprojnë kështu, do kjo është shumë tragjike. Kjo është shumë tragjike dhe këtë padrejtësi kur ta ndëgjosh me të vërtetë mërzitesh dhe thu na jemi tu tregu për islam dhe këto vëllezër, këto besimtarë a janë tu ndëgju për islamin, a janë tu mësu prej islamit, apo janë tu mësu prej diçka tjetër se si duhet mu respektu bashkëshortja. Dhe është një situatë alarmante që këto tema duhet të. Më e shpeshtë i spikasin. Sipas statistikës, në Maqedoni në vitin 2024 gati se 40% të martesave kanë dështu. Zyrtarisht 20% që janë bo niqah. Ajo e dini se shumica martohen mas 6 mujve, një vjetëve shkojnë bon niqah. Brenda 2024-ës që ato që janë bo niqah, 20% zyrtarisht janë nda. Unë jam i bindur se janë 20-30% tjerë s'janë s'kanë shku te Komuna. Ofiqeri do të thotë te komuna që të bon niqah. Niqah. Shtetëror po. Shtetëror. E sa niqahe që s'janë bo kanë dështu. Sa fejesa kanë dështu. Është shumë një situatë alarmante. Që duhet pas kujdes dhe duhet më shpesh mi trajtu këto tema që edhe motrat muslimane, po edhe gratë, femrat në përgjithësi mos t'i sjellin para aktit krim. Kur flasim për bashkëshorten, qoftë edhe jo muslimane, qato dispozita i ka, duhesh me trajtu si bashkëshorte. E ki obligim, skajshmërisht, po e them këtë me, me qëllim se ka në Evropë musliman që janë të martu me jo muslimane dhe mendojnë se me gjerman ka. Me gjerman ka, me zvicerane, çka po. dush nacionaliteti bashkangjitja, atë e ki obligim me trajtu si bashkëshorte. S'ta intereson çfarë feje kjo, ka ajo. Ajo është bashkëshortja yte dhe ki obligim fetarisht që ti mu sjell në formën më të mirë të mundshme ndaj asaj bashkëshorte. Që mos lihet përshtypja se flasim vetëm për bashkëshorten muslimane. Jo, s'ka bashkëshorte muslimane. Muhamedi tha se më i miri prej jush është më i miri me bashkëshorten e vet. Ha ke muslimane, ha ke jo muslimane. Nëse është bashkëshortja yte, e ke obligim mu trajtu me trajtu atë në formën më të mirë të mundshme. A di si duhesh me trajtu atë? Sikur vajzën tënde. Mm, shumë me vend që po. Se shumë kushit i djeg te vajza e vet, edhe ka qef vajza e vet të respektohet ndaj prej burrit, të respektohet, të nderohet, kështu me radhë, a bashkëshorten e vet domethënë diktator. Ndaj bashkëshortes së vet sillet sikur me qenë diktator. E kur vjen puna vajza e vet do të thotë qet kanune dhe qet rregulla fetare dhe sheriat mundohet me tregu, a me pyet bashkëshorten e vet si është sjell ky ndaj asaj, do të si ma zi. A harron ky se kjo bashkëshortja e këtij është vajza e dikujt që e ka lon babën dhe nonën ka ardh te ti. Të kemi frikën e Allahut. Të kemi frikën e Allahut dhe të mos e fshehim injorancën tonë pas islamit. Islami, jo, jo, kjo s'është islam kjo. Islami nuk e toleron padrejtësinë. Stop zullumi ndaj grave. Stop. Mesazh nga hoxha, duhet mu sill mirë, mu shëtit hoxha, n'umre me shku me gratë, me me jetu jetën, a kupton. Po marre është mi parmend be këta. Po, da, po. Nëse nuk shkon me bashkëshorten n'umre me kanë ki me shku. me shoqni janë pikë do. Si është sikur me thonë kur kur je i etshëm dush me pi ujë, po dihet ajo be, se kur je i etshëm dush me pi ujë, nuk pi benzin. Valla bila. Ujë pi kur je i etshëm. Po, po njeriu kur kur bën një një qef me bo bashkë me bashkëshorten e vet. Shkon në ibadet me bo shkon me bashkëshorten e vet. Shkon me shëtit, shkon me bashkëshorten e vet. Edhe unë këtu kam mesazh që i shoh disa shkon haxh, shkon vet. Po ku e ki bashkëshorten? Shkon në umre vet me shok. Shkon pushim me shok. Kështu për çfarë të përmendëm ti? Del me hec me shok. Po, ajo bashkëshorte çka është? Ajo për kanë ka ardhë në atë shtëpi? Ka ardhë muret e shpisë me, me i rujta. A e ka ardhë për ty? Thot, ti shumicën e kohës me, me kalu me bashkëshortën, natyrisht, masi ti krysh obligimet ditore, po, po. punën, kështu me radhë. E pastaj nëse mbetet pa kohë, e, ja përkushton edhe shokëve, edhe kolegëve, edhe kujt dikujt unë. Por fatkeqësisht do të ndodhë e kundërta. Unë shpesh flas nëpër nëpër kafe në çajtore ku ri ju flas, do të thotë vëllezërve xhematit tham, si ka mundësi gjithë ditën me të qëndru këtu në kafe në çajtore, pse nuk shkoni në shtëpi të juaja? Shko be te shtëpia. Shko be afër bashkëshortes tënde se e ka nevojë për ty. Me të konsultu për fëmijët, me për vajzat, për djem që i ki, a janë të vegjël, a janë të mëdhenj, në shkollë si kalojnë, në punë si kalojnë, në universitet, fakultet, ju ka, ka ardhë vakti për martesë, a s'ju ka ardhë, a, a bëjnë gabime, Ajo nanë çka nuk shef, e ka nevojë me dikan ta qajë një dert. Po dale edhe të ecë sikur këtë bota normale që ecë. Me ti me don me pi një çaj, një kafe, her pas here me ndru ambientin. S'po tham unë mu bo rrugaç në 24 orë me gratë rrugëve me qëndru. Edhe atë s'e tham. Pi në ekstrem në ekstrem mos dalim. Po njëri her pas here do thotë e përkushton një kohë edhe për bashkëshorten e vet. Bonton, bontoni dhe trendi i komunikimit do thotë ndryshon me kohën, duhet me qenë in me kohën, jo in me teknologji e këne me gru mu sjell sikur në 1976, më kupton. S'o në rregull kjo, 2025 jemi. Jemi 2025, o, o vëllezër. Që të pas kujdes, ë, se edhe botëkuptimi bashkëshort dhe bashkëshorte ka evolu. Përderisa ai botëkuptim nuk është ndesh me rregullat dhe parimet fetare, nuk prish kurrgjo punë që ti me qenë në rrjedha me qato bontone bashkore që i ka. Dhe me doj mos na duhet mi përmend këto, këto momente. Po, po, po. Mos me shku as ekstrem, mbyllt, mos me shku as ekstrem, që 24 orë do të me nejtë rrugëve. Edhe ajo nuk është jetë bashkëshorte, ajo është jetë rrugore. S'ka nevojë bashkëshortën me dash jashtë rrugëve, në ulicë na thojmë në shkollë. Nuk e ka vendin ku e do, sikur do që bëjnë, kupton, duhet me do në kafe, edhe ai mi tregu ketve, e Allah këshire, unë e du grun. S'ka nevojë edhe kështu me bo. Te shtëpia e do grun. Duje te shtëpia. Po, duaje te shtëpia, e ka vendin e vet. Andaj të jemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm, sidomos ata të cilët pretendojnë se janë fetar. Janë fetar dhe e pasojnë fe. Edhe një send, në këtë rast nëse ndodh kjo s'i ka fajt islami, ka fajt ki muslimani. Personi. Personi, individi ka fajt, s'i ka fajt islami. Islami e parashef sjelljen ndaj grus në formën më të mirë dhe më të bukur. Dhe është obligim. Mu sjell mirë dhe but me bashkëshortet tona. Po edhe kur gabojmë nuk prish asgjë keq, punë mi thonë ej ma ban hallall be. Ja gruaja ta fal ja kush, ja bashkëshortja gëzohet me përmirësimin tënd ja me pendimin tënd ja kush. Na jemi gjendje me ja ban gjimu si si ma mirë, si jemi gjendje një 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 gjest, një një hap pozitiv me bo me bashkëshortet.